shenja e dytë prej shenjave të dashurisë mes robëve edhe Allahut subhanahu wa taala është qira'atul Qur'anul Karim. Leximi i Kur'anit. O xhamati i nderuar, o xhamati jam, o vëllezërit e mi të nderuar, sot pe muslimanëve shumë pak po lexojnë Kur'anin. Wallahi billah. Sot Kur'ani është bo zbukurim për rafte, për regale, ndoshta dhe pluni pika. Shpesh herë kur bashkohet tek musliman, ndoshta ndonjëherë kur po kërkoj Kur'an, keni Kur'an në shtëpinë juaj? Po dhe një hoxha s'kena Kur'an. Te shtëpitë muslimanëve ku po shkoj, po kërkoj një Kur'an për me lexuar Kur'an, jo valla hoxha s'keni Kur'an. A ty pe vërtetoj se çaj e shtinu po lexon Kur'an? Ose po shkohet tek disa shtëpi tjerë muslimanëve, i kanë bërë domethënë Kur'anin vetëm i zlo. Kurani ankohet në ditën e kiametit. Kurani po ankohet. Ja Rabbi Alamin, kanë lënë pas dorës të mbezën. Këtë Uthmani radiallahu anhu, khalifi i muslimanëve, thotë sikur të kishte veçen, sikur të kishin veçen zemrat e muslimanëve të pastra, kur s'kishin më mujtë mundhije për leximin e Kuranit.